Allahun azze ve celle e falenderojm, prej ti falje dhe ndim kërkojm, salavatet dhe selamet i adërgojm Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokve ti fisnik dhe gjithë umetit e ti deri në ditën e gjykimit. Jemi në prag të përcjedhës të misafirit, i cili misafiri ishte shumë i dashur tek ne. Misafiri cili sjelli me vete shumë begati, misafir nga i cili ma shumë përfituam na nga ai, se se ai prej nesh. E sot me keqardhje po themi se erdh koha që këti misafiri të bekum, nesër ti themi elveda. Erdh koha që këti misafiri të bekum, që nesër ti themi u dhe mbar të qoft. Erdh koha që nesër të ndahemi nga këti misafir i bekum, i cili na premtoj ke gjennet, i cili na rahatoj ke nga zjarmi i gjehenemit. E po themi, e lum për besimtarin, i cili ke mirë njohës dhe këti misafiri, edhe diti se si ma mirë që ketë misafir të ban i kram. Dija diti rejni këti misafirit, edhe diti se si me respektu, e si me mirë prit, dhe si me përcjell ketë misafir. E vaj e mjerë për ata, të cilët ketë misafire në përkëmbën, nuk ditën me abo sa gjinë si duhet, dhe nuk ja ditën vlerën dhe kimetin që e pat me vete ky misafir i bekum. Dhe themi lumë për ata që e nderun dhe respektun këtë misafir të bekum, e mjerë për ata të cilët këti misafiri ja kësinë në shpinën dhe nuk ja qelen derën e zemrës së tyre. Dhe sot e përmend me edhe një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili hadith tregon një përfundim të mirë për besimtarët. Tregon edhe një ibadet, i cili ibadet duhet kry në këto ditë të fundit që ma nuk na kanë bëjt ma shumë. Thot Ibn Omeri radiallahu anhu, kanë në nëbiju sallallahu aleyhi wasallam, je muruna bi eda i zekatil fitri, kable khurujin nasi ila salatil idi. Tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, na urdhërojke, na detyrojke, që me dhonën zë sadakatul fitrin, para se dalim në namazin e bajromit. Namazi i bajromit ma nuk në kam bejt, asë gjo më shumë se një dit, dhe se themi besimtarve, ju ka ardhë koha dhe momenti që të shpejtojnë sa më shpejt, për ata që nuk i kanë dhonë zëqatën e fitrave deri shtash, që sa më shpejt të përshpejtojnë që ta japin sadakatul fitrin dhe ta paguin agjerimin e tyre, sepse ma nuk në kam bejt kohë për pasë një dit agjerim. Dhe themi besimtarve, mos hara se koha shumë e ngushtë. Mos haro me botybe nëse deri shtash nuk e botybe, sepse të kam bejt edhe një dit agjerim. Mos haro që këto dit të bajromit të akzësh edhe fukarajen. Mos haro, sepse edhe ata kanë nevoj, sepse edhe ata kanë bajram, nëse ke mundësi dhe hapsir, që të ndimosh atimve, mere një fukara të vogën në dorën tënde, edhe ati bleja një par pantule. Mos haro që me përkdhel jetimin, nëse ki pasuri dhe mundësi, edhe jetimit bleja një këmish të mirë. Mos haro që së pari herë dhe të japsh përparsi, e vladve tu. Mos haro që të japsh përparsi bashortës tënde, familjarve tu, që edhe ata t'i gëzojsh me bajram, edhe ata t'i gëzojsh me këtë fest, sepse kjo është festa e gëzimit, festa e bajramit, ku muslimant në ditën e bajramit që të gjithë du që të dalin nga xhamia dhe nga namazi i bajramit, të buzëqeshur, të gëzum nga se erdhë bajrami. Dhe themi për në fund, dua që të gjithve që na ndihmun, që ne sot gjithë së bashku këtu mu gëzun xhami, edhe mu kësi që mu falë në mihrabin e kësaj xhamie të bekume, e lusë Allahun azza xhel, që të gjithve të ju shpërblej me të mirat e ti të panumërta, sepse ju a ini ata të cëtë në gëzut neve sot mësë shumëti, që në gëzut që me dinarin të juve të cënë e datë nga kafshata e bukës e juve, në nderu të asra duke dalë prej xhamis, që ne sot që të gjithë së bashku, ta kemi edhe një bajram, i cidhe është para ditës së bajramit. Kështu që themi Allahu azza xhel ju shpërblef me të mirat e tij të panumërta. Unë nuk di se si më u falëndëru për këtë mirësi dhe për këtë gëzim që na e dhat. Por se themi Allahu di më së miri që ai juve t'ju shpërbleje për mundin dhe kontributin që e keni dhënë për këtë xhami. Allahu koft razi për mundin. Allahu ju shpërblef me të mirat e tij të panumërta. Ju rujt nga sahati keq, edhe vashtof pasurinë edhe një herë, edhe dy herë, edhe 1000 herë më shumë se sa atë që keni. Por në fund do të themi, ne kemi bërë shumë punë këto, dhe na kanë bërë disa borxhe të vogla që nuk shtojnë më shumë se 3000 euro. Do t'ju kisha lutur që çdo kush me mundësitë e tij, këtë xhumo dhe në xhumo në ardhshme dhe në xhumo që do të na mbetet mas, që ta nderoje xhamin dhe ta bëje ikram hasrën e kësaj xhamie. E kulu kauli hadha
واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر، واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر. وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر. واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا دريتاني ده بلساني صافي. Dretoni dhe plotësoni safët, ta mbushim xhamin së parjarë mirë në brenda, e pastaj nëse nuk mbetet vend të falmi jashtë. Pa. Muezinin le ta përcjell imamin për jashtë që të dëgjot. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر.